Parapsikologi Kosova, është një hidajet bytyqi atje, mjek që kush se kish. Pasha zotën po, bet mjek. A ki atje ku të vonga? Po vallohi keshë, ty të falendru, ty e shumë, më ka po mire e që keshë atje. Besa, kon qua shumë njerëz atje i kon qua. E ti, e bafsh. Dzirë ata, jo livdru të mëna. Ju bërqet zotë u dhashtë, se s'pa mujnë me nejtë ma shumë, se thashe dhe ma parë që e ploka e ma më shelderen, e nuk më lemrena, e izën se më nuk qurë. Hajt, mas kluj, që të jaj e mas kluj. Hajt, jatë, për qëtë zotë u dhashtë. Hajt, për cilë dhe për bjërë të gjatë e, a ka me kanë të unë, se cili ka pasë kështë, e di jato. Vladi vetëm, me dhezi. Me gjithë ta hirin, ha? Aji, të randë? A, ta më shështë të kashtë. Ha? Po të me imrana? Mohëmëre! Ku shpje? Shtu? Ku ke ditë ashtë? Kesh me shokun tem. Me shokun tanë, shko të shoko jetë. Hajt, pshht, pshht, et. Më du me hi marana. Jo s'po hi në sto. Po, a? Po, në zretë, kërë. O, në ofshin, bush, kërë drenjitë. E, shka, shka i ka bon. Po, po, shkanë. Qërë për të në ty? Kom le dhërat për 8 mars. He, dhërat. Po. Ani, hajt, gjeqë të dhëratën. Gjeqë të, hajt. Ku po të pëdot? Po të me hi marana. Që ty i pres që hi marana. O, i nëse. Pa jenë menë mëj? Gjik mëre! Dhërate pa prune! Urime të të borë si shpirt! Shka të gruja pislimit! Zëmë, ma keqë! Gjitha hirim! Vëzët kalli, pusht kalli! Më zëmë, ma keqë!